Miqtë e Publi Alb ju njohi me horoskopin ditor, 12 shtator 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alb duke bërë subscribe. Dashi. Mbi ngarkesa me informacione u kanë lodhur, merrni një pushim nga mediat sociale, zhytini veten në një projekt tuaj interesish kreativ në përputhje me talentin që keni, përkatësisht ndoshta muzik, supozimi i sportit apo dhe piktura. Pasi të keni shijuar një aktivitet të tillë, do të kuptoni se sa shumë ndikohet gjendja juaj shpirtërore nga mesazhet që na vijnë nga mediat sociale. Demi. Mos merrni veprime impulsive. Nëse keni një punë të qëndrueshme, mos e lini atë vetëm sepse jeni lodhur me një koleg. Flisni me punëdhënësin tuaj dhe shpjegojini pse nuk mund të punoni dy vetë për sa kohë pagueni një lloj. Binjakët. Është koha për të rrëfyer ndjenjat tuaja të vërteta. Nëse krijoni drama, duhet të bëhet. Nëse keni qenë duke mbajtur shtypur disa ndjenja për dikë të veçantë, shprehni ato. Ka shanse që mund të përballeni dhe me refuzimin. Nëse duhet të zgjidhni mes të bërit të lumtur dikë dhe të ecurit në një rrugë të shëndetshme, zgjidhni këtë të fundit. Gaforia. Është koha më e mirë për të krijuar një marrëveshje në shtëpi, punë ose lagje. Njerëzit do t'i presin mirë planet dhe projektet tuaja. Megjithatë, do të kenë dhe kritika, dhe pse janë shumë të ndjeshëm ndaj tyre. Ndërkaq, është e rëndësishme përpara se të reagoni negativisht, merrni frymë thellë dhe duhet që të numëroni deri në 10. Fakti që dikush nuk pajtohet me ju, nuk do të thotë se është armiku juaj. Luani. Do të merrni një vlerësim që do të bëjë zili qarë çdo kënd në kompaninë ku punoni. Ju jeni një person i shkathët, i talentuar dhe punëtor. Nëse nuk punoni vetëm për të jetuar, do t'ju jepet një zyre suksesshme. Gjithashtu, do t'ju jepet në ngarkim një grup i madh personash për të menaxhuar. Virgjëresha. Motivimi i grupit për të ndërmarrë një risk do të jetë diçka stimuluese. Si rregull, ju preferoni të luani sipas rregullave. Së fundmi keni parë që mënyra e vjetër e të bërit të gjërave nuk funksionon më. E në vend që të kapini me kokë forci pas këtij regjimi të dal mode, është koha të shkundni sistemin. Peshorja. Ju keni shansin të ndërmjetësoni një debat pasionant, ndërkaq duke qenë në mes të kësaj betaje kaq të fortë emocionale, ju do të arrini të dini faktet për t'i ndarë nga trillet. Pasi gjërat janë vendosur në vijë lineare të drejtë, palët do të jenë në gjendje që të zgjidhin mos marrëveshjet. Sekreti i suksesit tuaj në këtë rast është se ju keni një reputacion që respektohet nga kolektivi. Njerëzit admirojnë inteligjencën tuaj të dashur peshore, njohuritë dhe zellin. E kjo është e transmetuar dhe e thënë nga astrologu italian Paolo Fox. Akrepi. Borxhet e papaguara apo ju bëjnë nervoz, ju jeni lodhur duke qenë në çdo moment të fundit në radhë për sa i takon pagës, por së pari, për sa i përket lodhjes. Gjeni një punë më shpërblyese. Shikoni disa mundësi që kanë lidhje me kafshët shtëpiake, fëmijët ose pronat. Do të keni mundësi të punoni me orare të rregullta dhe të të vini në punë dhe kreativitetin tuaj. Familjarët do t'ju sugjerojnë të bëni një punë si gjithë të tjerat, por ju vazhdoni me interesat tuaja. Shigjetari. Merrni në konsiderat ato që ju thotë i dashuri ose partneri. Keni investuar shumë energji në karrierën tuaj. Dëshira për të ecur parash e admirueshme, por nuk duhet të zëvendësoj jetën tuaj personale. Duke zvogëluar detyrimet tuaja në drejtim të punës, filloni të merrni frymë thellë dhe mendoni që të relaksoheni. Bricjapi. Një lidhje dashurie u jep një qasje të re për jetën tuaj. Ndiheni shumë mirë pranë personit që keni pranë. Do të doni të shpenzoni çdo minutë bashkë. Rezistojeni këtij impulsi. Kur nuk jeni bashkë, keni mundësi ta investoni energjinë tuaj në projekte kreative. Frymëzimet më të mira ju vijnë kur keni mbushje me emocion brenda vetes. Ujori.
Në vend që të trajtoni mikun tuaj ose partnerin si një mundësi për të realizuar ëndrat, përpiquni të merrni mbështetjen e tij. Nëse doni të shkruani një libër apo të bëni një udhëtim, është e rëndësishme të keni dhe bekimin e gjysmës suaj. Rezistojini tundimit i mbani ata larg qëllimeve tuaja. Peshqit. Mbi ngarkesa me informacione u ka lodhur, mos merrni veprime impulsive. Në fakt, do të keni mundësi që të realizoni një botë profesionale akoma dhe më të mirë dhe produktive, duke u mbështetur më shumë pranë partnerit apo partnerës suaj të mundshme. Flisni me punëdhënësin tuaj dhe shpjegoni që nuk mund të kërkoni për dy vetë dhe të pagueni një lloj. Është me shumë mundësi që t'ju ofrohet një pozicion i mirë dhe një rritje profesionale.